I peshvi Dioqezës së Sapës dom Luçjan Avgustini pas disa analizave në një spital në Itali rezulton se ka probleme shëndetësore. Në trurin e tij janë vënë re një mas qelizash të formuara dhe të zhvilluara në mënyrë të parregullt. Dioqeza Sapës ka bërë edhe njoftimin e saj zyrtar për këtë problem shëndetësor të rëndë për i peshvin e Sapës, dom Luçjan Avgustini. Pas disa shqetësimeve shëndetësore, në fundin e muajit shkurt bariu i Dioqezës së Sapës, i mzot Luçjan Avgustini, i është nënshtruar analizave specifike në një spital në Rom për të parë shkakun e tyre. Nga analizat e kryera, neurokirurgët e këtij spitali përmes një agobiopsie me akses transfrontal majtas kanë vënë re një mas qelizash të formuara dhe të zhvilluara në mënyrë krejtësisht të parregullt në tru, thuhet në njoftimin zyrtar, teksa bëhet e ditur se nuk lejohet ndërhyrja kirurgjikale. Vendi ku ndodhen këto qeliza të parregullta është i atill sa që nuk lejon asnjë ndërhyrje kirurgjikale. Aktualisht, gjendja shëndetësore e tij është nën kontrollin e mjekëve të këtij spitali, të cilët janë duke përgatitur edhe terapinë e mundshme për bllokimin e këtyre qelizave. Terapia që do të ndiqet është ajo që në këtë rast e rëndom përdoret, sikurse radioterapia. Dioqeza Sapës, kleri, besimtarët si dhe familjarët e imzot Avgustinit i falenderojnë të gjithë njerëzit që përmes rrugëve të ndryshme kanë shprehur afërsinë e tyre, duke i uruar atij shërimin dhe kthimin sa më shpejt, vijnë me të njoftimi. Dioqeza Sapës fton besimtarët që me 25 prill të luten për shërimin e dom Luçjan Avgustinit. Me këtë rast, nga data 17 prill 2016, në mbar territorin e dioqezës, nga të gjithë besimtarët ngjitet drejt Zotit, i cili gjithçka mundet. Lutja nën ditëshes kushtuar nën Terezës. Në mbarim të kësaj nën ditëshe, me 25 prill 2016, ditën e festës së Shën Markut, pajtorit të dioqezës, si një zë i pareshtur lutje, në një adhurim 24 orësh të pandërprerë, i kemi ftuar të gjithë besimtarët që ta kushtojnë jetën e tyre për t'i kërkuar Atit të lumë shërimin e kësaj liksie nga trupi i bariut ton. Të bashkuar në lutje, vikari i përgjithshëm, dom Simon Kulli, përfundon njoftimi zyrtar i dioqezës së Sapës.